Me qënë se gara është kokë më kokë, sondajet flasin janë aty aty le themi, deri më tani për, për një fitore të mundshme. A të regon kjo që Amerikanët janë kundër këti establishmenti dritan? Jo, po qenë fundja këtë fyërje të establishmenti, jo, fakti që edhe Donald Trump në një Amerika dhe kakë mirë. Amerika është një shoqëri që është ngritur me disa parime etike. Edhe, po, tash, po të lexojmë dhe Tocqueville-in, edhe këtu ka luajtur rol Edmund Burke, një mendimtar lord anglez që ka shkruar dhe një eset brillante për revolucionin francez, thotë, lindur sipas precepteve filozofike të ideve të anglicizmit, pra të, domethënë etike që vijnë nga luteranizmi, protestantizmi që janë përhapur. Dhe kjo do të tregon që shoqëria amerikane është vendosur. Dhe konsiderata dhe pritshmëritë etike nuk janë më ato të mbashme nëse Trump me dënim penal ja del të zgjidhet presidenti i Shteteve të Bashkuara tregon një shift, një zhvendosje të shoqërisë amerikane në raportet që ajo ka me ato që quhen normat etike bruna dhe prandaj kjo është edhe një lloj sfide ose një lloj basti edhe për vetë shoqërinë amerikane dhe pastaj vim edhe te libri Samuel Huntingtonit Who Are We, kush jemi ne, pra një pyetje madhe se si do evoluojë elektorati që do të thotë shoqëria amerikane në dekadat e ardhshme.